peygamberi ve çanta fırmayduğunda Kur'an ıslat Yakub aleyhisselam. Bir peygamberin eti Allah'u cenaşalehu tohtu. Bir durumun eti İbrahim İshak'u. E Yakub'in dhe të gjithë i bëmë i dërguan peygamber. Jakubi ose i biri Isakut, biri të Ibrahimit, dhe të rrat e mri ti ose Israel. Historianë shënojnë se vendbanimi Jakubit ka qenë tokë e Kinaneve, Palestine e sotme. Pre Jakubit a lejë se nga ka priarin popullë Israel, Beni Israel, pasu të tamë më gjatës e kubit që ndryshë dhe Israel, e para ardhës e të ti e më ruar që të emër. Të gjithë dhe pinë, si pas Jakubit, të gjithë sa historiane vëllitë dhe Irak, përveç Bunjaminit i cilë u linë pasi që këtë e Jakubit a lejë se nga më tokën e Gerarën, Palestini. Kur i erdhi dekja e Jakubit aleyhisselam, i të bojë të gjithë rabit dhe i pyeti, çka do të adhuroni pas meje, ato u përgjigjët. Do të adhurojmë një Zot, Zotin tënd dhe të etërve të Ibrahimit, Ismailit, Isakut, Kur'an. Jakubi aleyhisselam vdiq në Egjipt, për porositit të birin e ti, Jusuf në aleyhisselam, që të varosi nga fërvarit të Jakubit, si pasonimeve të gjitha historianëve. Isakut, i cili ishte i varosi në qytetit Medinetul Halil në Palestinë. Jusufi a.s. është të biri Jakubit, të biri të Isakut, të biri të Ibrahimit a.s. Emri Jusufit a.s. në Kur'an përmendet në 26 vende, bile një kaptinë të rëmba me emre ti, kaptina Jusuf, është një ndër pejgamberët të sjellur të Allahut dhe shanu, i cili kaloi disa sprova me durim, maturi dhe besim në taktimin e Allahut dhe shanu. Muhamedi a.s. për të folës është fisnik e bir fisniku. Vëllezërit ja kishin zili Jusufit, sepse Jakubi a.s. atë e donë të më shumë se të tjerët. Nga zilia, ata të ishtën të akmere. Kështu që një dit, i u lutën babaj të tyre që ta marri me vete në shëqëri. Jakubi u flasë o mërzit e për të, dhe prigonë se mos për anujku, për e të arju, mirë po ata e pinë nëse të të kujdeseshin për të. Më në fund, Jakubi pranoj të aja tjarin, sa u larguan me Jusufin, me njerë filluan që të torturojnë e të firën me fjallë. Më në fund, i anëzorën këmishën dhe hudhën në pusë, këmishën të cilën i anëzorën e përqakën me gjak deleje, e cila dhe të shërpende si pas mëndimit të tire, si të shmi për para babaj, kinë se ka grënë ujku. Me këmishën dhe duar, u këthjen të babaj e tyre, e në fitirat e tyre duke shenja pikëllimi, kinë se nga dhembja për Jusufin. Për këtë nxarë e kurani fotë, erdo në shtëpi duke qarë për para babaj të tyre dhe i thana ati, o babë, ne shkuan të luaj, e Jusufin e lam të tesha tona, e ti neve nuk la besonë dhe sigur të jemi të sinqerë. Ata kishin arruat së ta gris një këmishën, së tja për me dije se me të vërtet e kanë grënë në ujku, e mu për atë, Jakubi e pa këmishën e pa grisën, dhe u fa atyre, se cfar ujku pas ka qena i, që Jusufi dhe ka ngrën e këmishën se ka grisur. Kështu tonin e shesht allotia e tyre, e Jakubi për i tërim duke kërkuar ndim nga allotin e shanu. Jusufi a.s. allotin e shanu e shpëtoj, ashtu që disa karmane trektarësh nga Egjipti e gjetën Jusufin, e ndzojnë nga pusi, e morën me vete dhe e dërguan në Egjipt, ku e shitën si rëmë të një pasaniku, i cili ishte mbreti Egjipti. Jusufin e vendosi në palatin mbretëror dhe i dha pozitën e ministrit të kujqësisë. Jusufi a.s. në të gjithë këto prova, nuk arroj shta, adhuroj Allahun dhe shanu, gjenë vdekje, thuhet se vdiq në moshën 110 vjeçar. Dhe Allah
ishte veje sa më mirë. Mirë për më vonë, nuk ishte me qata u shenja të, pra nda i filloj të punoj, që të ketë qka të shenë bashkëshortit të vetë, të shtrinë në dishek. Dikur, njerëzit që i dinë të është bashkëshortja i jupit, nuk kemeni në punë, nga frika se mos panë gjetë së mundjën e jupit. Sa ishte në punë, nuk të shproj edhe pse i kujtoj shindritit e pegatis, po kun veti pa punë, i vinë të shumëm, se nuk ishte qka të japë për të ngë. Një ditë prej ditës, u atë e shoqe e jubit, nuk gjeti kur farë pune, ështu që kjo të dyrua, të jashet një ngërshet të flokëve, një vajtë dhe një pasaniku, dhe e të ushimin. Kur ja afroj ushimin e jubit, a lej selam me pyeti, prej nga e sot dhe këtë ushim, ajo ju përqyq, punofa dhe e pleva, të nesër me nësërisht nuk gjeti punë, dhe e shiti kështetën qetët të plogove, dhe e vlejë ushimin. Atëherë, e jubi a.s. u betua, se nuk ka për të ngrëm, deri sa të diste për nga pja cilë këtë ushim, ka që të shishëm. Bashkëshortja e ti, e zbuloi kokën, e jubi a.s. kure patë të tilë, u prek vjullut Allahu që leshanu hu me këtë luqe. O Zotim, mua më ka prej kur dëmi, ti e më i mëshirëshmi mëshiruese. Si pas mendimi të disa historianëve, kër ka qenë shkaku që e jubi a.s. ti lutet Allahu që leshanu hu që të shiroj. Si të qupë, e jubi a.s. i përmaloj së mundje së në, deri sa i ra dhe mishi prej trupi, e mbetë mesa të shveshur, e a i kur nuk e arroj Allahu që leshanu hu, dhe kur nuk u të shprua. Allahu që leshanu hu, ja pranoj lutjen e jubit, dhe e kdeju në gjendjen e mëfashme. E jubi a.s. jetoj edhe 7 tjetë të tjera, duke thirë në fejnë e vërtet të Ibrahimit a.s. Shfaqja a.s. Populli shfaqja a.s. e ka priardhën për me gjepën Ibrahimit a.s. Ky popull ishte dytar, prandaj Allahu e gjodhi shuajbin a.s. që ta drejtojë këtë popull në rrugët të drejtë. Mirë po, një pakicë shumë e vogël, ju përgjith të isë të ti. Populli me djenit përveç vecimeve të gota kishte edhe vecet të tjera. Me gjithse, shuajbi a.s. ka qenë gujtar i fortë sa që shpjeguesit e Kuranit dhe historianet e quajtë në Hatibul Enbia, gojtar i pengamereve. Pra përse prap, nuk ka mundur të avëzohi këtë popull në rrugët të drejtë. Populli ti, dëngënon në kryqë dhe përvante njërësit që vinit të shuajbi a.s. për t'i këshiruar. Shuajbi a.s. pare ishtur u asëron që vërrejtë, e ata isanë. O shuar, nuk në këndër me shka përna thua, ashtë që nëmër të të kuftojmë. Ti e i dogët në besim tonë, kund në asë të një. Më në fund, i ofërcënua ati dhe besimtareve të ti, se do të dëmojnë se në topshtë se vazhdojnë të flasë një dhe në përkët të fejtë shpikur. Shuajbi a.s. urdhëroj që të mbledo besimtare të vetë e të shkojnë të populli e kës. Ata ishin besimtare për ku shkoj Shuajbi a.s. për të fërti u dheheqa e ata nuk e dëgjuan. Shkaku i mos dëgjime të tyre ishte Shuajbi a.s. ishte pa njohur në mesin e tyre. Me gjithse, a i popull dhe sot e në njëzot, dhe më parë, prapo se prap kishte disa të meta. Shuajbi a.s. dhe shëtua lëngoja të meta, e ata nuk e dëgjuan dhe nuk u përkullën. Për kundra zi, nisën e leta urejnë, ti je, i thoni, magjistar, nuk e dalim ti prej nesh, ne të zëmë për e nga ta, shuara 185, 186. Populli e ikës nuk kërkojnë të një argument të beqëm, që të shkonte në dëmirën e tyre. Po Isa, se në qoftë të je i dërguar, lutë Allahu të pjenën një planet nga qiellë. Për ato, shkak, Allahu e dënoj këtë popull të panegjyeshëm me një nëzëtësi të madhe. Sa të e nëzëtësi blote nga uji, aja ujë gjatë i 7 ditësh. Pas 7 ditësh, u duko rejtë. Populli u gëzua shumë, duke shpesuar se do të vishi e do një frisukojë.
Në vetë të shim, radhja, nga e cili u nuk të rësisht a i popull. Musaj alej selam, Musaj alej selam është i biri Imranit, pasar dhe si i Jakubit alej selam. Për pega me erën Allahu të lëshanu hu, Musaj alej selam, edhe për e kënë ti kuranore, fletë në më shumë ajete. Musaj u linë në kohën e mizorit të madhë, faraoni. Kur folën për Jusufin alej selam, cekëm se, Izraelet bia të Jakubit erdhe në Egjipt, dhe Egjipti për ta u bërë për banimi ri. Egjiptasit i shëndruan Izraelin dhe në sklever, duke dhe në atyre punë dhe tatime të dhënda. Brenda kësa kohë u linë edhe Musaj alej selam. Nënda Musajt e kishtë e përgjëzur Allah në dyshanë mu, që fëmijën e saj të vendonin një sandëk dhe të lëshojnë në numrin e, e cila ashtu veproi. Sandëku në Musa në ndalë për paradere se palatin për të rojë. Gjëtë këtil, Musa i vogël kishte nevoj për qumësht, andaj faraone porositi disa gra që ta ushqenë atë fëmi, i cili asnjërën për tyre nuk e pranoi. Gjersa i erdhi radha amës e ti, e cila ushqenë gjersa i të ushqenë vetëm. Dhe për këtë shpëvlim, faraone shpëvlej omën e Musaj, pa e ditur se është e omën ti. Musaj pas një rrugë e për mendime arriti në Medjen. Në Medjen në ishte dërguar Shuaj dhe Alej Selam, që kishte dy vajza që e ruanin delet. Më të arritur Musaj Alej Selam pas se një grupë parish ishin afruar dhe për japën uj deleve të tyre, dhe dy vajza arrinin lartë që të mos i përzin delet të tyre më të barinve. Musaj alej selam më erdhe në ndim vajzave, ashtu që tërhoqi plakën e rënd të gurit, në të cilën barin dhe kishin bluar pusin, dhe vajzat të evan të pin ujë deleve të tyre. Në të këthyre në shtëpi, ata e lemëruan baban e tyre, për mire përësin dhe sjellën e Musajt alej selam. Ashtu që Shuajbi alej selam me dërgoj një rënd vajz, të thëret atë mire përës në shtëpin e ti. Musaj alej selam njerë nuk pranoj, për pas pak pranoj dhe unis. Gjëtë rrugës Musaj alej selam nuk leon të t'i prijë, as një femër, pasi që nuk leon të mërali ti i mirë. Musaj alej selam kur arritë në shtëpi, unë nëftuva më Shuaj ben alej selam për problemet që i kishtë ndodhur. Dhe a i tha, mos u frigo kisë pëtuar nga zulumqarët. Ata lidhë kontakton, që Musaj alej selam që shpërblej Shuaj bit alej selam 8 vjetë, e si pas dëshirës 10 vjetë. Me të përfunduar Allah afati i kontraktës, Musaj alej selam me mori bashkëshorte në rëmvaj si a dha Shuaj bit alej selam dhe unis për në Egjipt. U dhëtoj në atë në përterë. U të lëshanë u Musaj alej selam i a dha 2 mrekullira benaturore, dorën që shëndrite dhe shkove që shëndrite në gjallë për të gjallë. Dhe me këto mrekullira, Allah të lëshanë u e përësitë Musaj alej selam që të shkonte faraonin dhe të lëferek ata me besim të drejtë, tek Allah të lëshanë.